Punimet kanë avancuar më shumë nga çpritej. Një pjesë e konsiderueshme e trasës së rrugës Bardha i Rencë është ndërtuar dhe është bërë gati për të hedhur shtresën e asfaltit, po kështu edhe e trotuarin në segmentin që rruga kalon pranë shtëpive ka përfunduar. Ndërkohë, një automjet është lënë në dispozicion për të lagur trasën gjatë ditës, me qëllim që të evitojë pluhurin. Banorët i gëzojnë këtë investim, që për fazën e parë realizohet nga qarku i Shkodrës me vlerën mbi 29 milion lekë të reja. Kjo rrugë e lidh gjithë këtë zonë deri në Rencë të Gurit të Zi, ndaj është e domosdoshme, thot Viktor Pali, njëri nga banorët e Bardhajt. Nuk është thallë që të lidhen vetëm edhe me Rencin, por janë dy pjesë me fjalë Bardhajt Port dhe Bardhajt Nalt, dhe Bardhajt Nalt as nuk kanë qendër shëndetësore, as në gjang kështu. Edhe duhet për me lidh me pjesën poshtë, nuk kanë as shkollë, me fjalë gjithë fëmijët vijnë nga Nalt këtu ose bien te pjesa tjetër te Uzina, as në shkolla në Rencë. Me fjalë duhet është shumë e domosdoshme. E vlerësojnë këtë investim si shpresdhënës për më shumë projekte, pasi theksojnë se nuk është kujtuar njëri për këtë zonë, ndërkohë që kanë vështirësi të shumta sa i përket infrastrukturës më të domosdoshme. Plot me fjalë që na u sjell se shtyllat e dritave tensioni është vjen shumë i dobë, shtyllat janë krejt të amortizuar, telat neshën në rreti tash që vjen dimni, gjysmën e kohës mesin dhe ndër se bajnë mas, vjen drita shumë. S'ka shqyrë që u kora i herën meni tash, për me bëndi diçka për njëse, tash i zëtë e sa vjetë nuk këna pas e kanë bëndë si gjonë, i falim dërujmë për këto punime. Segmenti rrugës Bardha i Rencë është 4.8 km. Projekti për ndërtimin e saj filloi 2 muaj më parë nga qarku i Shkodrës, por fondi deri tanishëm nuk mjafton për ta përfunduar. Në këto kushte kërkohet që të kontribuojnë financiarisht edhe Bashkia Shkodër dhe Autoriteti Rrugor i Veriut, që të vazhdojë deri në fund ky projekt i nisur dhe të përfundojë brenda pak muajve. Ndryshe, një investim i lënë përgjysmë nuk ka vlerë.